Tani ftoj që të merë fjallën barsin e listës e deputetëve për njësin e parë zgjedhore, Idris Orana. Tundja Qeta Shkupi, Kumanova, Tetova, Gostivari, Dibra, Struga. Tundja Qeta Inderuar, kryetari Partisë Demokratike Shqiptare, i vetmi lider i opozitës i cili din t'i mbron shqiptarët kudo që janë në Maqedoni. Të dashur miq partijak, vëllezër dhe motra, ndjehem shumë i privilegjuar sonte në këtë tubim madhështor që drejtohem si bartës i listës së Partisë Demokratike Shqiptare në njësinë zgjedhore numër 1. Me partinë tonë rikthehet krenaria dhe digniteti ynë kombëtar në këtë shtet. Pse? Sepse Partia Demokratike Shqiptare në qendër të vëmendjes e ka dignitetin tonë, e ka të mirën tonë, i ka vlerat e kombit tonë, por mbi të gjithat e ka edhe platformën e realizimit të këtyre komponenteve që arrisin krenarin dhe dignitetin e një kombi. PDSH-ja asë një herë nuk është marur me projekte fiktive. Në PDSH nuk kanë vend premtimet imaginare, nuk kanë vend retorikat boshe dhe manipulimet me popull. Partia Demokratike Shqiptare është vetë garancia e zgjidhjes që është skamtare dhe e shtimit të vlerave tona. Herën e fundit nuk në lënë më shumë se 18 muaj në pushtet, sepse po të meroheshin të gjithë nga suksesit kombëtare të partisë sonë. Me ndikmën e Zotit dhe me përkrahjen tonë masovike të shqiptarëve të Maqedonisë, kësaj radhe do të triumfoj si asnjëherë më parë dhe siç nënvizon shpeshherë kryetari jonë zotri Mendusaqi, nuk do të ketë asnjë forcë partijake që do të na dalë përpara në realizimin e platformës sonë kombëtare, në realizimin e të gjitha premtimeve një nga një. Të dashur vëllezër dhe motra, kësaj radhe gara do të jetë shumë e ngushtë, do të mundohen të luajnë edhe lojra të pandershme, sepse nga tubimet e organizuar me qytetarë, ku masovikisht i kanë dalë në pritje kryetarit tonë, është tuar frika e kundërshtarëve dhe të oponentëve tanë. A e dini se, pse kjo frika që madhe, sepse PDSH-ja do të hasë në përkraje masovike të shqiptarët, PDSH-ja do të fitoj binqëm, do të realizoj platformën e vlet politike dhe në këtë synim do të jetë e pandalshme. Vota e çdo shqiptari për PDSH-n do të materializohet me fuqizimin e dignitetit kombëtar dhe me prosperimin e lumtur të çdo shqiptari në Maqedoni, sepse ne jemi partisë shqiptare për çdo shqiptar në vend, fitore dhe suksese.